السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Khalad bin Rafi az-Zarqi radhiyallahu anhu ishte një ndër sahabët e shquar të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte prej ansarëve dhe ndër ata sahabë të zgjedhur që morën pjesë në betejën e Bedrit dhe Uhudit. Allahu e kishte bekuar me shumë fëmijë. Muadh bin Rifai radhiyallahu anhu ka transmetuar nga babai i tij, i cili ka thënë: unë së bashku me tim vëlla Khalad bin Rafi që jem nisur në udhëheqjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam drejt fushës së Bedrit me një deve të pafuqishme. Ne sapo kishim mbërritur në Berid që ndodhe para Roha, kur deveja jonë u ndalë dhe ul. Unë bëra lutje: o Allah, ne zotohemi që në u kthefshim në Medinë mbi këtë deve, do ta flijojmë për ty. Ne ishim në këtë hal kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kaloi pranë nesh dhe na pyeti se çfarë kishim. Ne i treguam hallin ton. Ai u ndal dhe mori abdes, në ujin e mbetur i hodhi pështym dhe i ashtyu në goje dhe pjesën tjetër i hodhi mbi qafë, gungë, shpinë dhe bisht. Pastaj i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u lut: o Allah, çoj Rafiun dhe Khaladin mbi këtë deve. Pastaj i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vazhdoi rrugën, ndërsa ne gjithashtu u ngritëm për të ecur. Ne vazhduam udhën dhe e gjetëm profetin sallallahu alaihi wasallam në Mensef. Deveja jonë ishte më e shpejtë dhe tashmë i paraprinte gjithë karvanit. Profeti sallallahu alaihi wasallam na pa dhe buzëqeshi. Nga lutja e tij i ishte zhdukur pa fuqia. Ne vazhduam udhën derisa mbërritëm në Bedër. Duke u kthyer nga lufta, deveja u ndal sërish në vendin Musalla. Atëherë imvlla e theri dhe mishin e shpërndau midis muslimanëve. Ne kishim marrë zotim, andaj pas përfundimit të detyrës e përmbushëm fjalën tonë. Hazrat Haritha ibn Suraqa radhiyallahu anhu. Ai ishte martirizuar
në vitin e dytë pas hijretit në luftën e Bedrit. Nëna e tij, Rabia binte Nazar, ishte hala e Enes bin Malikut radhiyallahu anhu. Ai kishte pranuar Islamin tokë me nënën para ngjarjes së hijretit, ndërkohë babai i tij nuk jetonte më. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazëri midis tij dhe Hazret Saib bin Usman bin Ma'zun radhiyallahu anhu. Abu Naimi ka shkruar që Haritha ibn Suraqa radhiyallahu anhu sile në mënyrë shembullore me nënën e tij. Madje vet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që kur hyri në xhenet ai e kishte parë Haritha bin Suraqën në të. Ai kishte rënë dëshmor në luftën e Bedrit kur Haban bin al-Ariqa e goditi me shtizë teksa ai po pinte ujë te kroji. Shtiza i e shpoi qafën dhe ai ra dëshmor. Hazret Enesi radhiyallahu anhu ka transmetuar teksa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po ecste e takoi një djalosh nga ensarët. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Si u gdhive o Harith?" Ai u përgjigj: "U gdhiva me një besim të sinqert ndaj Zotit." Profeti i tha: "Shiko çfarë po thua, sepse çdo fjalë mban një të vërtetë." Ai i tha: "O i dërguari i Allahut, zemra më është ftohur me dunia. Unë tër natën ri i zgjuar dhe gjithë ditën mbetem i pangrën. Do me thënë, natën kalonte në adhurim dhe ditën duke agjëruar. Unë sikur e shoh fronin e Zotit tim të madhërisëm me këta sy, dhe po vështroj banorët e xhenetit duke përshëndetur njëri tjetrin, ndërsa po i shoh banorët e xhehenemit duke rënkuar në të." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha: "Mbahu fort, ti je robi që vetë Zoti ka ndezur besim në shpirtin tënd." Pastaj ai tha: "O i dërguari i Allahut, lutuni që të bie shahid." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u lut për të. Dhe në ditën e Bedrit, kur u thirrën kalorësit, Haritha ibn Suraqa radhiyallahu anhu ishte i pari që doli përpara dhe kalorësi i parë që ra martir. Sipas disa burimeve, ai ishte gjithashtu ensariu i parë që ra shahid në Bedër. Kur nëna e tij, Hazret Rabia radhiyallahu anha, mësoi për martirizimin e djalit të saj, ajo shkoi te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "Ju e dini që sa i shtrenjtë ishte Harithi për mua, dhe sa shumë më shërbente ai. Do të duroj këtë dhembje dhe nuk do të vajtoj më nëse është prej banorëve të xhenetit. Por nëse ai ka përfunduar në zjarr, do të qaje gjithë jetën." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha: "O nëna e Harithës, nuk është vetëm një xhenet, por janë të shumta. Dhe Haritha gjendet në Firdosin e lartë, i cili është xheneti më i lartë." Ajo u shpreh: "Atëherë do të duroj këtë dhembje." Sipas një transmetimi tjetër, pasi që dëgjoi përgjigjen e Profetit sallallahu alaihi wasallam, nëna e Harithës u kthye qetë me një buzëqeshje të dëlirë dhe duke thënë: "Të lumt o Haritha, të lumt." Në luftën e Bedrit, Zoti i Madhërisëm i mposhti krerët e mohuesve duke i dhënë një vdekje poshtruese, ndërsa muslimanëve u dha lavdi dhe nder. Zoti u dha besimtarve myshden e xhenetit dhe u fali të gjitha gabimet. Edhe ato që mund të bënin në të ardhme.
Kjo nuk do të thotë se ata mund të bënin çfarë të donin dhe kishin liri për të vepruar sipas dëshirës së tyre, me që kishin fituar xhenetin. Por kjo do të thotë se ata kishin arritur atë shkallë besimi se nuk do të bënin asgjë kundër pëlqimit të Allahut dhe ai vetë do t'i udhëzonte ata. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shpreh që Haritha bin Suraqa radhiyallahu anhu, i cili ra shahid atë ditë, ka fituar xhenetin Firdaus. Sahabiu tjetër është Hazrat Abbad bin Bishr bin Waqsh al-Ansari radhiyallahu anhu. Hazrat Abbad ibn Bishr radhiyallahu anhu kishte ndruar jetë në luftën e Yamamës në vitin e 11 pas hijretit. Ai njihet edhe me nofkat Abu Bishr dhe Abu Rabi. Ai vinte nga fisi Abdul Ashhal. Kishte lënë vetëm një vajzë e cila gjithashtu vdiq herët. Abadi përqafoi islamin përmes Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, kur Saad bin Muadhi dhe Usaid bin Hudayri radhiyallahu anhu ende nuk kishin pranuar mesazhin e tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazërinë midis tij dhe Abu Hudhaifa bin Utba radhiyallahu anhu. Hazrat Abbad bin Bishr radhiyallahu anhu mori pjesë në të gjitha luftrat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, përfshir luftën e Bedrit, Uhudit dhe Handekut. Ai që ndër ata sahab të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte zgjedhur për të ekzekutuar Ka'ab bin Ashrafin. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi radhiyallahu anhu ka shënuar ngjarjen e ekzekutimit të Ka'ab bin Ashrafit në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyyin. Duke trajtuar këtë ngjarje, ai u referohet librave të ndryshëm të historisë. Ai shkruan: lufta e Bedrit kishte nxjerrë në pah armiqsinë e hebrejve të Medinës, me që hebrejt kishin pritur disfatën dhe shpartallimin e muslimanëve nga ana e Mekasve, prandaj nuk kursyen të shfaqnin hapur ndjenjat armiqësore ndaj tyre, pra ndaj muslimanëve. Por lufta mori kthesë duke u dhënë fitore muslimanëve. Fatkeqësisht, as dëbimi i fisit Benu Qainqa nuk i nxiti dot hebrejt për të përmirësuar sjelljen dhe politikën e tyre. Përkundrazi, ata shtuan akoma më shumë intriga e prapësi kundër muslimanëve. Vrasja e Ka'ab bin Ashrafit është vetëm një pjesë e këtij varg ngjarjesh. Ndonë se Ka'bi ndiqte fen hebre nga preardhje, ai nuk ishte i tillë. Pra, ai nuk ishte hebre nga preardhja, madje kishte origjinë arabe. Babai i tij ishte njëri i shkathët dhe dinak. Ai erdhi në Medinë dhe krijoi marrëdhënie të ngushta me Benu Nezirin dhe bëri aleancë me të. Dhe përfundimisht arriti të zgjeronte ndikimin dhe influencën e tij aq shumë saqë kryetari i Benu Nezirit, Abu Rafi bin Abil Haqiqu, i martoi vajzën. Nga kjo martesë lindi Ka'bi, i cili siguroi pozitën më të lartë se babai i tij. Ai fitoi aq shumë famë saqë të gjithë hebrejt e Arabisë e konsideronin si liderin e tyre. Ka'bi nuk ishte vetëm një burr i hishëm dhe simpatik, por edhe një poet elokuent dhe njëri i pasur.
me anë të shpërblimeve e dhuratave bujare, I kishte futur dietarët dhe njerëzit e shquar në ndikimin e tij. Megjithatë, nga ana morale, ai që njeri me karakter të ulët, I cili shquhe për intrigat dhe planet armiqësore e djallëzore. Kur I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mërgoi në Medinë, Kaabi ishte një ndër firmëtarët e marrëveshjes që u nënshkrua midis pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe hebrejve për miqësinë, bashkëjetesën, paqen dhe sigurinë e ndërsjellë. Megjithatë, Kaabit I digje zemra për brenda nga urrëtia dhe armiqësia dhe ai nisi të kundërshtojë Islamin dhe themeluesin e tij, me anë të intrigave e planeve të fshehura. Sipas historisë, Kaabi u jepte çdo vit klerikëve dhe liderëve hebrejn kontribute të majme, por pas mërgimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në Medinë, kur ata shkuan për t'i marrë shpërblimet vjetore, ai u kërkoi mendimin e tyre rreth profetit sallallahu alaihi wasallam në bazë të librave të tyre fetar. Ato përgjigjen një zëri se në dukje Muhamedi u ngjante si profet që u ishte premtuar. Kaabi u zemrua nga përgjigjja e tyre dhe I quajti dembel dhe I largoi pa u dhënë asgjë. Duke parë që u ishin ndërprerë të ardhurat kryesore dhe ata thanë që kanë gabuar për të kuptuar disa shenja. Ne tashmë e kemi studiuar prapë dhe kemi arritur në përfundimin që Muhamedi nuk është ai profet që na që premtuar. Kjo përgjigje I azdizi problemin Kaabit dhe ai menjëherë nga gëzimi u ndau e ndihmat vjetore. Ky ishte një mospajtim në bazë fetare I cili ndonse u paraqit në rrethana të papërshtatshme, nuk mund të vihet në shënjestër të kritikës, as pak e as Kaabi nuk mund të qortohej për këtë. Megjithatë, pas kësaj ngjarjeje, kundërshtimi I Kaabit u ashpërsua, e veçanërisht pas luftës së Bedrit. Ai mbajti një qëndrim krejtësisht armiqësor e provokues, që pasoi një situatë të jetë rrezikshme. Në të vërtetë, para luftës së Bedrit, Kaabi ishte I mendimit që ndjenja e fuqishme e besimit të muslimanët është diçka e përkohshme. Dhe ata dalë nga dalë do të shpërndahen e do të kthehen në fenë e vjetër. Por nga fitoria e jashtëzakonshme e muslimanëve në Bedër dhe shpartallimi I udhëheqjes së Kureshve, ai kuptoi që kjo fe e re nuk do të zhduket kaq lehtë. Prandaj, pas Bedrit, ai u betua që do t'i përqendronte të gjitha përpjekjet e tij në shkatrimin dhe zhdukjen e Islamit. Smira dhe armiqësia e tij e brendshme u shfaq të parë kur lajmi I fitores së muslimanëve në Bedër mbriti në Medinë. Duke dëgjuar këtë lajm, Kaabi ishte shprehur hapur që ky lajm nuk mund të ishte I vërtetë, sepse Muhamedi kurse si nuk mund të arrinte fitore kundër ushtrisë së madhe të Kureshit dhe krerët e famshëm Mekas të poshtroheshin. Vdekja do të jetë më e dashur se jeta nëse ky lajm deli vërtet. Pra kështu ishte shprehur Kaabi kur dëgjoi për herë të parë për lajmin që muslimanët kishin fituar në Bedër. Kur u vërtetua lajmi dhe Kaabi u sigurua që me të vërtet fitoria e Bedrit I kishte dhënë Islamit stabilitetin që ai as nuk kishte imagjinuar, ai plasi nga inati dhe u mbush me mbledh. Ai menjëherë u nis për në Mekë dhe përmes gjuhës së tij të zjarrt dhe poezisë provokuese, ai u andezi Kureshve flakën e armiqësisë dhe I ndërseu kundër tyre, pra kundër muslimanëve. Ai u akalli në shpirt krup ndaj muslimanëve dhe u mbushi zemrat me ndjenjat hakmarrëse.
Kur propaganda provokuese e Kabit arriti të përshkallëzonte ndjenjat e tyre, ai i bëri të zotoheshin pra Kureshët të zotoheshin duke kapur perden e Qabes, se nuk do të qetësohen derisa të shpartallojnë Islamin dhe themeluesin e tij nga faqja e dheut. Pasi që shkaktoi një vulkan urrëtiesh në Mekë, ky fatëzi u drejtua fisëve të tjera arabe dhe u akalli mërin ndaj muslimanëve. Kur u kthye në Medinë, ai vuri gratë muslimane në shënjestër të shpifjeve të tij të poshtra. Ai u referohe grave muslimane në vargjet e tij nxitse e provokuese në mënyrë teje të pahishme e vulgare. Ai nuk i kurseu nga balltosja as gratë e familjes së profetit sallallahu alaihi wasallam në poezin e tij të shthurur dhe e përhapi atë anë mban arabis. Sikur të mos mjaftonte me kaq, ai intrigoi vrasjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe planifikoi ta ftonte atë në shtëpinë e vet, duke trelluar një shkas dhe më pas të ekzekutonte atë me anë të disa të rinjve hebrej. Por fal Zotit u zbulua me kohë plani i tyre dhe ai dështoi në këtë tentativë. Kur puna e Kabit u përshkallëzua deri në këtë pikë dhe u vërtetuan akuzat e tradhtisë, kryengritjes, nxitjes së luftës, futjes së përçarjes, shpifjes, propagandës së fëlliqur dhe intrigës së vrasjes, atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili sipas marrëveshjes ndëretnike e nënshkruar midis banorëve të Medinës pas mbritjes së tij në qytet, ishte guvernatori dhe udhëheqësi i qeverisë demokratike, vendosi që Ka'b bin Ashrafi për shkak të veprimeve të tij të dënohet me vdekje. Ai gjithashtu organizoi një ekspedit për sahabët e tij për ta ekzekutuar atë. Djallëzit e Kabit kishin helmuar mjedisin e Medinës dhe shpallja e vendimit, pra publikimi i vendimit për ekzekutimin e tij mund të ndiste luftë civile duke shkaktuar derdhje gjaku, ndërsa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam donte të parandalonte këtë gjakderdhje ndëretnike. Ai porositi që Kabi të mos ekzekutohet hapur, por të vritet në prit duke gjetur momentin më të përshtatshëm. Për këtë detyrë ai zgjodhi një sahab të devotshëm të fisit Aus, Muhammed bin Muslima. Ai gjithashtu e porositi që të këshillohej me Saad bin Muadhin, kryetarin e fisit Aus, lidhur me planin e metodës. Muhammed bin Muslima e pyeti: "O i dërguari i Allahut, edhe nëse veprojmë fshehurazi, ne duhet të sajojmë ndonjë shkak dhe arsye që të nxjerrim atë nga shtëpia dhe të ekzekutojmë në një vend të fshehtë." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke shqyrtuar të gjitha pasojat e jashtëzakonshme që mund të shfaqeshin nga një ekzekutim i hapur, ju përgjigj me një po. Muhammed bin Muslima kuvendoi me Saad bin Muazin radhiyallahu anhu dhe sipas këshillës së tij mori Abu Nailen dhe 3 sahabë të tjerë në këtë mision. Kur këta mbritën në shtëpinë e Kabit, ata i thirrën dhe i thanë: "Kryetari ynë, domethënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, na kërkon sadaka ndërsa kemi duar të shtrënguar. A mund të na favorizosh duke na dhënë hua?" Kabi kërceu nga gëzimi dhe tha: "Wallahi, nuk është larg ajo ditë kur do të prisheni me të dhe do të përzini atë." Muhamedi bin Muslima i u përgjigj: "Gjithsesi ne i jemi bindur Muhamedit dhe po shohim se si do t'i hec puna. Por na thuaj, a do të na japësh hua apo jo?" Kabi u tha: "Sigurisht, por duhet të jepni diçka si garanci." Muhamedi e pyeti: "Çfarë për shembull?" Ai u përgjigj poshtërisht:
mund të më lini gratë tuaja si garanci? Muhamedi mezi u përmbajt dhe tha, si mund të japim gratë tona një njeriu si ti? Atëherë lini djem tuaj, tha ai. Muhamedi i tha, edhe kjo është e pamundur, nuk mund të tërheqim qortimin e gjithë Arabisë. Megjithatë, nëse pranon, mund të japim armët tona. Kabi u pajtua. Ndërsa Muhammed bin Muslima dhe shokët u kthyen duke premtuar që do të vinin në darkë. Kur rana ata, ky grup bashkë me armët të tyre mbërriti në shtëpinë e Kabit, ata i thyrën jashtë, i angazhuan në bisedë dhe e shoqëruan në një anë. Duke ecur bashkë, Muhammed bin Muslima apo dikush nga shokët e tij i përktheli kokën Kabit dhe me një lëvizje të menjëhershme e mbizotroi duke kapur nga flokët. Ai pastaj u thyri shokëve që ta vrisnin. Sahabët e armatosur i u vërsulën me shpata dhe e ekzekutuan në vend. Muhammed bin Muslima radhiyallahu anhu dhe shokët e tij u larguan me shpejtësi nga vendi i ngjarjes dhe shkuan te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për ta njoftuar për zbatimin e vendimit. Me përhapjen e lajmit të vrasjes, vendin e pushtoi frika dhe hebrejt u mbushën me mllef. Të nesërmen, një grup i hebrejve takoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ju ankua për vrasjen e kryetarit të tyre, Kabin e Shref. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i dëgjoi me vëmendje e pastaj u tha: "A jeni në dijeni se çfarë shkeljesh kishte bërë Kabi?" Profeti sallallahu alaihi wasallam i numëroi tërthorazi veprimet e tij si pabesi, nxitje për luftë, përçarje, shpifje, endyrë, intrig, vrasje e të tjera. Ata u trembën dhe heshtën para tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i porositi që të jetonin me frymën e paqes dhe ndihmës reciproke dhe të mos mbillin më armiqsinë, përçarjen dhe trazirat. Pastaj, me pëlqimin e hebrejve u hartua një marrëveshje e re dhe pala hebre u zotua që më tutje ata do të bashkëjetojnë me paqe me qytetarët musliman dhe që do të shmangen nga tresës, përçarjes dhe trazirave. Kjo marrëveshje u besua Aliut radhiyallahu anhu, pra ju dorëzua atij. Në histori nuk gjejmë në asnjë vend që hebrejt të kenë akuzuar muslimanët për vrasjen e Kabit në Shrefit, sepse ata kuptonin që Kabi kishte marrë dënimin e merituar. Nëse hebrejt do të kishin quajtur të padrejtë këtë vrasje, ata nuk do të kishin heshtur. Përkundrazi do të kërkonin gjakun. Duke mos kërkuar gjakun dhe duke mbajtur heshtje, ata treguan se ky ekzekutim ishte i drejtë sipas ligjit të asaj kohe. Propaganda e Kabit ishte më e rrezikshme se vrasja dhe dënimin që mori ishte plotësisht i merituar dhe në përputhje me zakonet e asaj kohe. Më lejoni të sqaroj këtu që disa grupe ekstremiste apo shtetit, duke ju referuar kësaj ngjarjeje, proklamojnë që vrasje të tilla janë të drejta. Së pari, ata që janë në shënjestër të këtij dënimi nga grupet ekstremiste apo qeverit e shteteve nuk i përngjajnë Kabit, e as nuk kanë bërë krime si ai. Së dyti, në rastin e Kabit u ekzekutua vendimi vetëm ndaj fajtorit, ndaj keqbërësit, dhe nuk u preken as pak pjesëtarët e familjes, ndërsa këta njerëz që gjoja për ligjin veprimit e tyre vrasin njerëz të pafajshëm, gra dhe fëmijë dhe gjymtojnë të tjerët. Sidoqoftë, këto dënime nuk janë të pranueshme në kohën e sotme. Dënimi që u ekzekutua ndaj Kabit ishte i domosdoshëm dhe u ndërmarrë nga shteti,
I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte nisur Abad ibn Bishrin radhiyallahu anhu drejt Benu Sulemit dhe Muzenes për ta mbledhur sadakan. Abad ibn Bishri radhiyallahu anhu qëndroi atje për 10 ditë. Duke kthyer ai u ndalte Benu Mustaliku për 10 ditë dhe kështu u kthye në Medinë. Sipas transmetimit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte caktuar Abad bin Bishrin radhiyallahu anhu si përgjegjës për plaçkat e luftës Hunain, ndërsa në luftën e Tabukut si kryetar i rojave të tij. Ai rendite ndër sahabë të shquar. Hazrat Aisha radhiyallahu anha ka transmetuar që 3 persona nga ensarët janë aq të shkëlqyer që asnjëri nuk ka e përsi mbi të, dhe ata që të gjithë i përkasin fisit Banu Ashhal. Ata janë Saad bin Muadh radhiyallahu anhu, Usaid bin Hudayr radhiyallahu anhu dhe Abad bin Bishri radhiyallahu anhu. Hazrat Abad bin Bishri radhiyallahu anhu ka transmetuar që një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u drejtua ensarëve dhe tha: "O grupi ensarëve, ju i ngjani asaj veshje që gjithnjë mbetet e ngjitur me trupin, ndërsa njerëzit e tjerë i ngjajnë asaj veshje që mbulon trupin e njeriut nga jashtë." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha: "Unë jam i lumtur që nuk do të kem asnjë shqetësim nga ana juaj." Hazrat Abad bin Bishri radhiyallahu anhu u martirizua në moshën 45 vjeçare në luftën e Yemamaz. Hazrat Aisha radhiyallahu anha ka transmetuar që teksa po falte namazin e tahajjudit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në shtëpinë time, ai dëgjoi zërin e Abad bin Bishrit, i cili po falë në xhami. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më pyeti: "A mos është ky zëri i Abadit?" Unë i thash po. Atëherë ai u lut: "O Allah, më shiroj Abadin." Hazrat Anasi radhiyallahu anhu ka transmetuar që një herë në një natë të errët 2 sahabë dolën nga shtëpia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Njëri prej tyre ishte Hazrat Abad bin Bishri radhiyallahu anhu, ndërsa tjetri mendoi që ishte Usaid bin Hudayri radhiyallahu anhu. Ata kishin dy qirin që bënin dritë para tyre. Kur ata u ndanë, secilin e shoqëronte nga një qiri, derisa ata mbritën në shtëpi. Hazrat Abad bin Bishri radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në udhëtimin që përfundoi në marrëveshjen e Hudejbiyes. Hazrat Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shkruar në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyyin këtë ngjarje. Ai shkruan: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me më shumë se 1400 sahabë u nis nga Medina mëngjesin e së hënës në muajin Zulqada të vitit 6 të Hijretit. Në këtë udhëtim, Hazrat Ummi Salma radhiyallahu anha, bashortja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu po e shoqëronte. Ai kishte caktuar Numaila bin Abdullahun si kryetari i Medinës dhe Abdullah bin Umm Maktumin, i cili ishte i verbër nga syut, si imamin e namazit, imamin e xhamis. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbriti në Dhul Hulaifa, i cili ndodhe 6 milje larg Medinës në rrugë për në Mekë, ai porositi për të ndaluar. Pas faljes së namazeve, sipas porosisë së tij, u shënuan 70 devet e kurbanit. Ai porositi sahabët për të veshur ihramin, pra veshjen e veçantë të haxhive. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu veshi ihramin për të mësuar gjendjen e kureshve apo ndonjë rrezik të mundshëm. Ai dërgoi Busr bin Sufjanin e fisit Khaza si lajmetar, i cili jetonte afër Mekës. Pastaj u nisën sërish dalë nga dalë drejt Mekës,
Si mas siguria ai dërgoi një qetë për 20 kalorësish në drejtimin e Abad bin Bishrit radhiyallahu anhu si pararoje. Pas disa ditësh udhëtimi, kur muslimanët mbritën afër Isfanit, i cili ndodhe 2 qendresa larg Mekës, lajmëtari u kthye dhe i njoftoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam që Kureshët e Mekës janë përbetuar për ta ndaluar atë. Për të shfaqur trimërinë dhe për të trembur kundërshtarin, ata kanë veshur lëkura panterash. Ata janë përgatitur për luftë dhe kanë vendosur që nuk do të lejojnë përparimin e muslimanëve. Ai gjithashtu njoftoi që forcat pararoje të Mekasve në komandën e Halid bin Velidit, i cili ende nuk ishte pranuar Islamin, i janë afruar qetës muslimane. Ikrama bin Abu Jehel gjithashtu bënte pjesë në ushtarët Mekës. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mori këtë lajme, ai vendosi që për t'i shmangur luftës, sahabët duhet të evitojnë rrugën e zakonshme të Mekës e të marshojnë nga rrugët e tjera. Kështu, muslimanët ndoqën një rrugë të vështirë nga Bregdeti dhe vazhduan të marshojnë përpara. Pastaj, kur mbritën në vendin e Hudejbiyes, ndodhi ajo ngjarje që përfundoi në një marrëveshje. Hazrat Abad bin Bishri radhiyallahu anhu ishte gjithashtu një prej ushtarëve, njësia e të cilëve kishte dalë si pararoje për të marrë informacion. Ai ishte sahab i besueshëm dhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte shumë besim tek ai. Hazrat Abad bin Bishri radhiyallahu anhu mori pjesë në beslidhjen e pemës, e cila u realizua në Hudejbije. Në luftën Dhaturriqa, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte zgjedhur një lëndin për të kaluar natën. Atëherë frynte një erë e fuqishme. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i pyeti sahabët: "Kush do të na bëjë roje sonte?" U ngritën Hazrat Abad bin Bishri dhe Ammar bin Yasiri radhiyallahu anhum dhe thanë një zëri që do të bëjnë roje. Ata të dy u vendosën në majën e në një shkëmbim. Abadi radhiyallahu anhu i tha Ammar bin Yasirit: "Në pjesën e parë të natës do të rri unë roje, ti shko dhe fli tani. Mund të shërbesh në pjesën e dytë të natës, që të fle dhe unë." Kështu Ammar bin Yasiri ra në gjumë, ndërsa Abad bin Bishri radhiyallahu anhu filloi namazin. Nga urdhëri i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, muslimanët kishin kapur disa persona si rob lufte në Nejd për shkak të shkeljeve të tyre të vazhdueshme. Ndër ata ishte dhe një grua, burri i së cilës nuk ishte i pranishëm në atë kohë. Kur u kthye ai dhe mësoi që gruaja e tij është burgosur nga muslimanët, ai u betua që nuk do të qetësohej derisa nuk e dëmton vetë profetin sallallahu alaihi wasallam apo të vras sahabët e tij. Kështu që duke ndjekur ushtrinë muslimane, ai i ofrua lëndinës ku strehohej i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duke parë hijen e Abad bin Bishrit radhiyallahu anhu në shkëmb, ai kuptoi se ai ishte roje. Ai e qolloi me shëgjet që u ngul në trupin e Abadit. Me që ishte i zënë në namaz, ai nxori shëgjetën dhe vazhdoi ibadetin. Armiku qëlloi shëgjetën tjetër dhe cila prapë u ngul në trup dhe Abadi sërish e nxori me dorë. Kur u qëllua me shëgjetën e tretë, i derdhi mjaft gjak. Ai përfundoi namazin dhe zgjoi Ammar bin Yasirin. Duke parë Abad bin Bishrin radhiyallahu anhu në këtë gjendje, ai e pyeti se pse nuk e kishte zgjuar më herët. Ai tregoi se ishte në namaz dhe po recitonte surën Kahf dhe nuk kishte dëshirë për të ndërprerë namazin. Pra, e cili ishte shkalla e adhurimit të tyre? Hazrat Abu Said Khudriu radhiyallahu anhu ka transmetuar duke thënë: "Unë kam dëgjuar Abad bin Bishrin radhiyallahu anhu kur ai më tha: O Abu Said, natën unë kam parë në ëndër që qielli është zbuluar për mua dhe pastaj është mbuluar. Inshallah do të bie shahid." Unë i thash: "Pasha Allahun, ke parë hajrin." Hazrat Abu Said Khudriu radhiyallahu anhu ka treguar se ishte parë Abad bin Bishrin radhiyallahu anhu në luftën e Yamamës.
teksa po u thoshte ansarëve për të thyer brezat e shpatave dhe për të ndarë prej të tjerëve. Kështu ata zgjodhen 400 burra nga ansarët, që udhëhiqeshin nga Abad bin Bishri radhiyallahu anhu, Abu Dejana radhiyallahu anhu dhe Hazret Bra bin Maliku radhiyallahu anhu. Ata mbritën te Babul Hadika dhe bën një luftë të ashpër. Hazret Abad bin Bishri radhiyallahu anhu ra shahid. Ai kishte marrë aq shumë plag në fytyrë sa që nuk arrita të nia vetëm nga përveç se nga tiparit të trupit. Hazret Sawad bin Ghazia radhiyallahu anhu është një ndër sahab tjetër i cili bënte pjesë në sahabët ansar. Ai përkiste fisit Banu Adi bin Najjar. Ai kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, Uhudit dhe në luftra të tjera të mëvonshme. Në luftën e Bedrit ai kishte mbizotruar Halid bin Hishamin Makhzumi. Sipas një transmetimi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar si përgjegjës për Hajberin. Kur u kthye, ai kishte sjell hurma të mira. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte bler një sa, pra një njësi për të peshuar që aplikohej në atë kohë. I kishte bler një sa hurma të mira në këmbim të 2 sa hurmave të zakonshme. Hazret Mirza Bashir Ahmedi radhiyallahu anhu ka shënuar në veprën e tij Sirat Khatamun Nabiyyin ngjarjet e Bedrit, ku përmendet edhe mençuria dhe dashuria e Sevadit radhiyallahu anhu ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai shkruan: ishte e Gjuma dhe data 17 të Ramazanit të vitit 2 të Hijretit, e cila përkohen me 14 mars të vitit 623 sipas kalendarit gregorian. Herët në mëngjes u krye namazi, robërit e përkushtuar u përkulen para Zotit të tyre në një fushë të gjerë. Pastaj dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbajti fjalë rreth rëndësisë së xihadit. Kur nisi të zbarsdita, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i drejtoi radhët e muslimanëve me anë të një shigjete. Një ndër sahabët që quhej Sawad kishte dalë jashtë rreshtit. Profeti sallallahu alaihi wasallam e bëri me shigjet për të lëvizur mbrapa, por rastësisht druri i shigjetës e preku lehtë gjoksin e Sawadit. Ai u drejtua profetit sallallahu alaihi wasallam me guxim: "O i dërguari i Allahut, Zoti ju ka dërguar me të vërtetën dhe drejtësinë, por ju pa të drejtë më keni prekur me shigjet. Pasha Allahun, dua të hakmerrem me ju." Sahabat ishin shtangur nga habia se çfarë kishte ngjarë Sawadi. Por profeti sallallahu alaihi wasallam me shumë dashuri u përgjigj: "O Sawad, nëse unë të kam prekur me shigjet, edhe ti më prek me të." Ai hoqi qarqafin nga gjoksi dhe Sawadi ju afrua, por i pushtuar nga dashuria ai ja puthi gjoksin. Profeti buzëqeshit dhe pyeti: "O Sawad, pse mendove këtë? Pse sa jove këtë?" Ai u përgjigj me një zë të ngashryer: "O i dërguari i Allahut, armiku është përballë. Nuk kam asnjë haber, vala do të kthehemi gjallë apo jo. Desha të ju prekja trupin me trupin tim dhe përmallesha." I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u lut për ta. Këta sahab kishin mënyra të çuditshme për të shprehur dashurinë e tyre karshi profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazret Akasha radhiyallahu anhu ishte në moshën madhore, por gjithmonë kërkonte ndonjë çast që të shprehte dashurinë e tij të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të tërhiqte bekimet nga afërsia e tij. Allahu u lartësoft shkallët shpirtërore këtyre yjeve të ndrytur dhe u na mundësoft të njohim thelbin e dashurisë ndaj këtij profeti arab. Amin. Allahumma amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.